Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që komisionerëve dhe këshillave të vendbotimeve tu arrit pagesat që marrin gjatë ditëve të trajnimit dhe për ditën e zgjedhjeve. Por nga organizata Demokracia Plus kanë kërkuar nga partitë politike që të nominojnë njerëz kompetent, ndërsa KQZ të organizojë trajnime të nivelit të lartë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që komisionerëve të këshillave të vendbotimeve tu arrit pagesat që marrin gjatë ditëve të trajnimit dhe gjatë ditës së zgjedhjeve. Por nga organizata Demokracia Plus është kërkuar nga partitë politike që të nominojë njerëz kompetent, ndërsa KQZ të organizojë trajnime të nivelit të lartë. Kjo rritje prej 33% është konsideruar e arsyeshme sipas Ilir Gashit nga Këshilli për Buxhet dhe Financa. Ai ka thënë se shuma që do të marrin komisionerët për një ditë pune është 33 euro e gjysëm. Ata do të ndjekin 3 ditë trajnim dhe do të punojnë edhe ditën e zgjedhjeve, ndërsa në total komisionerët që do të punojnë në zgjedhjet e 6 shtetorit do të paguhen 134 euro për 4 ditë pune.